Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu oli poshtë sëri shthirjet për të ndalur ofensivën në shtarake në Gaza, dërko Ministri Qeverisë Luftës së Izraelit Beni Gantz kërcenoj se ofensiva në qytetin e Rafau do të vazhdoj si që shparashikuar nëse deri në njësit e muajtë Ramazanit më 10 mars nuk do t'jen liruar penjit Izraelite. A i tha se Izraeli do bashkojt në negociatat e Kairos të ndërmjetësuar nga Egypti kur kushtet a lejojnë. Pas blokimit të negociatave për armëpushim, Netanyahu i qojti kërkesat e Hamasit si iluzione. Ndërko qeveria Izraelite nuk i ka diskutuar publikisht a fatet kohore për ofensivën të që do të nërmarë në Rafah, ku janë strehuar më shumë se 2.3 milion palestinezët e larguar prej e pjesve të tjera të gazës, pas njësje se luftës në shtate torë. Generali në pension Beni Gantz është një zëmë ndikim, por nuk djetë nëse e ka fjallën e fundit për atë që mund të ndodhë. Ndërko Egjipti refuzon në mënyrë të preri dene zhvendosis së palestinezve i ashtë të, të gazës, kryesisht ata që po qëndrojnë në Rafa, zonë që Izraelit thosë do jetë pjesë operacioneve. Nga tjetër mediat raportojnë se ministri i jashtëm palestinez Riyad Al-Malki ka denoncuar këtë të hënë Izraelin në gjykatën penale ndërkombëtare për kolonializëm dhe apartheid kundër popullit të tij. Palestinezët kanë dëruar kolonializëm dhe apartheidin. Ka nga ata që janë tërbuar nga këtë fjalë. Ata duhet të tërbohen nga realiteti që ne po vuajmë, tha Al-Malki në hagë. Autoritetet palestineze kanë bërë ditur se deri tani nga luftimet e zhvilluara në Gaza janë vrarë 29000 persona. Ndërkohë shtetet e bashkuara të Amerikës, aleatët kryesorë të Izraelit, janë duke shpresuar e ndë në arritje në arën dhe marveshjes për pengjet dhe janë në kërkim të zgjidjes më të madhe për luftën e nëzitur nga Hamasi për shkak të surmeve që ka kryer në tokën Izraelite më shtate torë të vitit të kaluar, ku uvran 1200 Izraelit dhe disat të tjeru morën pengjë.